me janë arë momentin e parë do t'ikëm prej venit. Po shqetësuese është dhe duhet jetë alan për të gjithë, jo veç për qeverin, po për të gjithë neve. Mirë po, qeveria ka obligim, në më thonë, me mendu për këtë punë, sepse ka marë mandat për këtë punë. Ne mund japim opcione, alternativa, mund kritikojmë, por mekanizma, instrumenta për të bërë vendime, nuk kemi. Dhe kjo nuk është justifikim, është diçka që është e vërtetë. Më thonë, sepse mandat për të marë vendime dhe për dhënë ide, strategji, vizion për këtë punë, ka qeveria, në këtë rast qeveria Kurti. Nëse ka vullnet për qenë bashkulltar për të ndihmu në këtë proces, ashtu si e kemi dhënë ne vetën tonë dhe kemi thënë që në raport me dialogun, ne qëndrojmë prapa kryeministrit Kurti, nëse të kujtohet, dhe nëse ka një vullnet që ne jemi në një situatë shumë të vështirë, që po vrejhet nga migrimet e viteve të fundit, sidomos këto dy vitet e fundit, edhe migrimi brenda Kosovës, do të thonë këto lëvizjet edhe shkëputjet nga fshati në qytet janë të hatashme, por sidomos tani, do të thonë me idenë që njerëzit janë të lirë me lëviz jashtë. Njerëzit janë të lirë me lëviz jashtë, por me liberalizim vizash janë të lirë me lëviz në kohë prej 3 muajsh. Përderisa ne, tanë këto vite, sidomos vitet e fundit, kemi pa tentativa të shumta që kanë kriju, dhe më thonë, mundësi për njerëz me viza pune, dhe më thonë, me shku në Gjermani, me shku diku tjetër për me u punësu. Dhe më thonë, neve na është marë truri në një formë të heshtur, dhe ne kemi suportu marin e trurit në një formë nështa pa djeni, ose nështa qëllim shumë, nuk e di, për shambull, kur ne kemi rritë kuotat për infermjeri, sepse ka nevoj, por asniherë se kemi studiu. A janë ata njerës të nevojshëm për tregun ton, a janë duke punu në tregun ton, apo pibëjmë gati për të shku në një treg tjetër. Dhe faktikisht, ne kemi rritë kuota në akreditim në institucionet publike dhe private, dhe më thonë, kolegjet private, dhe shumica e këtyre kanë shku për të punu diku tjetër. Ne nuk mund t'i nali me zërë, por me politika tona, qofshin ato të arsimit, qofshin ato të shërbimeve, qofshin të punësimit, nuk e harmonizu pjesën e arsimit me tregun e punës, qoftë edhe kuotimin, në më thonë edhe normat në për programet studimore, vizavi zhvillimit të vendit dhe vizionit për vendin, ne mendojmë që disa shumica për tëre, nëse paguhen dinitetshëm, nëse respektohen dhe vlerësohen për punën që e bëjnë, nëse nuk demonizohen 100 për 1 që është i keqë, që është pëndodhë dhe ka ndodhë ndër vite, dhe është tërkeqë debati publik, është kriju përqarje te për e madhe shoqërore, është kriju në gjenë që këto është vetëm terë dhe zi dhe nuk funksionan kur gjo, normalisht që ne nuk do të mund të anali migrimin, sepse njerës të kanë me shku, por ti kur kryon mundësi për ta, ata mujnë me shku, mujnë edhe me kuptu që aha, e kam pas një ndër me shku jashtë, që është kom qenu në studime, edhe në Belgjik, edhe në Gratë, por unë kom e dosë më këtë në Kosovë, kom pas mundësi me najtë.